Unë jam Laura Kumaraku, shefja e shërbimit të epidemiologjisë në një VKSH Berat. Do t'ju paraqes një situatë të përgjithshme mbi numrin e testimeve për sa i përket testimeve me testin e shpejtë dhe testimeve me metodën PCR e cila realizohet në Institutin e Shëndetit Publik. Nga data 1 shkurt deri në ditën e djeshme, ne kemi realizuar 1164 testime me testin e shpejtë dhe kanë rezultuar pozitiv 558 prej tyre. Dua që të specifikoj që në këtë grup testimesh përfshihen dhe testimet që janë në dy pikat e testimit, në qendrën shëndetësore numër 3 dhe në qendrën shëndetësore Urava Gurore, gjithashtu edhe testimet që janë zhvilluar nga Spitali Rajonal Berat. Dhe numri si për testime dhe për raste pozitive përfshihet në total bashkë me pikat e testimit dhe me spitalin e Beratit. Përqindja e pozitivitetit është 48% e rasteve të testuar kanë rezultuar pozitiv. Ndërsa për metodën për testimin PCR janë testuar 415 persona dhe ka rezultuar 167 pozitiv prej tyre. Jemi në pritje të përgjigjeve nga data 16, ka ndodhur një gatres pasi kemi përgjigjet e datës 12 pa marë, por që pas komunikimeve që kemi bërë me Institutin e Shëndetit Publik, këto rezultate janë duke u hedhur në sistem, janë analizuar nga laboratori dhe po hidhen në sistem dhe në momentin që do hidhen rezultatet, do të njoftojnë pacientët për se cili pacient për përgjigjet e tyre. Si testet e shpejta dhe testime me metodën PCR, referohen nga mjeku i familjes në përmjet sistemi të referimit. Çdo pacient shkon tek mjeku i familjes, referohet në sistem, është mjeku i familjes ai që vendos se çfarë testimin do të zhvilloj pacienti, testimin PCR apo testimin e shpejtë. Dhe për të gjitha rastet që janë në pritje të përgjigjes apo që kanë marrë përgjigje, ndiqen në vazhdimsi për situatën shëndetësore nga ana e mjekut të vetë të familjes. Janë në kontaktim të vazhdueshëm me mjekën e familjes dhe është mjeku i familjes që vendos nëse ata kanë nevojë për mjekimin apo jo, në bazë të situatës së tyre.